Se ke shumë e fortë. Edhe ti shto atë në po ti kur erdhe ti më ke prit më së miri domethënë, sysh më I dhunë me epitej kur ti më ke prit më së miri ditën e parë. Unë ki përçafu edhe unë ki prit ngra domethënë. E çka ke menduar për Bajramin kur e ke po për Bajramin më thon drejt unë me lulin më herët atë në patë vendos mor bashk. Edhe thash pjuhina, edhe pak zhilet, kështu sysh se ta sikun pos shumë domethënë. Me marrëshje me lulin. A den, e kena pos në varë. Shumë fort. Tha u krybi atë kohë kish kë me berotin diçka fillim atë. Tash pjuhina vetëm bashk as mustanin. Po edhe piktim ka pasur pak më se ato na pat nuk e di shatën se nuk e njafsh atë çka thon. Sun kohor çdi për dizajn Mitrovicës beroti. Kë atë një ferizohet ashtu shta, mas ka modak që ka këthy dyqy shpina, I dojnë kontra atët lullit. Nuk e di se e ka posë mija tërës, se si kumë për cilë me dhe meni, nashe ka posë mija berauti, s'ka posë fajke që e ka mojtonë, nuk e di. Ose nashe ka posë lullit, s'po di. Tani kumë pas tonë, thash, qishtu, qishtu. Po ja, kur e rrë, këmë priti, mirë, mi ndronë në këtë menime, të mamë. Qka të zhë, berauti, ka pas respektu mirë. Ndryshe ku po për televizionit, a vetëm, ma ndryshe ma gjem të këshe. Tash jemi, a fërstisht gati në fund sezonit. Po. Për këtë që keni kalu dhe I sot në It's My Love, edhe të mirat edhe të këshijet edhe problemet dhe të gjitha, cili për kandidatve kamet mungu ma shumë ti? E ki fjollën për djemëve? Si kësha ndonë, në këtë jemi atë njëjtë. Për djemëve, Bajrami po, Po edhe Beroti me klikën e ti po, a përden, që në grupë. Për gjithësi krejt, a përden, për me me ketë, kështu e këna të shumë një, vëllavët. Ketë ka mu mungu, prej fernav, ti na, na shë kemë qëtit për emrën e dytë, po edhe gonja po, a përden, qysh. Se se rëzesh me gonja, me gonja që. E I këmë thonë, në ma shumë si du, pi qi ka fëty edhe tinën. Se përna shumë mas mirë me ta I këmë qupë. E këna po të latë cikrija, dhe në qëtu emisionet e fundit ka pak da. E këna po të dytë, na shë ka pak gabem, se qërë, onën e privatësin që e piti, e pak jëmë prej kjerën e fundit, që I këmë batë gabimin pak, që të kungutë, në ta kema dhe me bisetë, kështë. Se në atë dhe, të dhe që za e botë me ka pak, shumë, s'ka mija kena, I na të qlirë mes njën tjetërin, po që atë këmë gabu se para kamerës, këmë harru që jam para kamerës këtë. Jo, Valinjo, tash se po keqë kuptohet, kjo që ka e të folë. Ti po, ti mirë I pak, se tash do të një shpjegu shikuzve. Sa që këna pojë për kësi tema, privatsia, vëdhen, jo, mirë I ki se tash e gabu, apak. Po, janë këmë kështë slerë shumë, vëdhen. Na e natë lirë. Po, ja, pra se tema s'këna full. Po, vetëm pak, sa t'ja shpjegojmë shikuzve, pak. Na e natë lirë, edhe kemi komunikim të mirë fillët, edhe përqofemi, edhe puthemi, po ti ke vazhdu pak ma tutje. Po, të do nga bu pak, zdi, e plës ka dhe më konë se para kamerës, po dhe të njerë po harojmë që kamerës. Po dhe mas kamerës nuk ishe guzu. Po mas kamerës, apet I shpojnë të qysh, apet I shpojnë të qysh. Po jo, kja e dinë që unë e kërë nuk me me të gjatë fjollë, me atë me me atë me atë rëpavit ke, që kja e dinë. Unë e veç në nëse ta me qka si, unë e këtë kam s'ilë e në unë, apet me me atë Se të qysh, atë qysh, unë e kësha pusë ashtu që ka dhonë pusën dhe me thonë kë, unë e kësha dhonë dhe me thonë të një që kaloj dhe me thonë me të, adi si femë e jam. Kë, adi, ti duar. Po kësherë, ti nashti e ma përmimite, adi pse? Pse? Unë e nashti I kumboha, në që sem I kumboha, po të tri takimi I ti bom me le femën e si kon gjenja s'me pusë. As foqë, as kërkojë. Po vetëm... Unë e apë dashni, nashti pak ma... A vetë në qysh? Kjo është majhë për vetë, kjo është anë sumë për majhë për vetë. A mu ti me ti, nësë I këni bo, është anë pas një buzë, të se këni bo. Ju mbuzë, a vetëm pa as foqë, ndukë në këni buzë. 30 vjetë për pora. E unë e më qështë tipi, të I shambullë... Ok, qërë, të shambullë nashti nuk e pasërën se unë as publik as dure. Jo, jo. Unë përdu në konë që jam më ndryshe, unë e shpreja, po kuptan që jam. Jo, jo. Si ma ndikurën, shambullë, po, a më ku nga bua, më qatë që I shtërë shumë jam e përë. Jo, jo, vetëm pi kuptan nga bim. Nuk janë tanë njerëzit njëjtë. Mas pari, dikush, Bajram jam të folë. Nuk e, dikush është ma konservativ. Po, nuk ka këtë ose. Po, dikush është ma I hapën. Për shembull, kë jam e bindun, kë jam I bindun që edhe me pas rastin me puth dikon para kamerëve, kë nuk e bën ata. Po, që se tipi? Është qasë si karakteri, edhe për që ato ju e një ndryshëm si karakter, edhe për që ato e një një smajlov. Nuk ka problemi para kamerave apo mas kamerave. Në përgjithësi, njerëzit të kajnë mënyrën e vetë se si reagojnë. Për I gjithë djemëve një smajlov, unë një dit I kom numru, Bajrami është djali që ka dalë me të gjitha vajzat e smajlov. Është I vetëmi Kazanova, një smajlov, se këj ka dalë me të gjitha vajzat,
Edhe ka pas takime, thuje se mas shumë t'i pitan djenve ka Bajrami takime. Edhe ka ndesht me dalë me mu. Po, edhe të gjitha janë një sigurt me dalë me ty edhe me t'njofë për t'ma. Po, që kështë e vërtit. Po, që kështë e pas oferta për takime një të 7 E po, e ty t'ka ndështu shumë. Shumë ka ndështu që ka ndonim. Ti maj rezikshëm. Vete pse. Pse t'ka ndështu. Po, në shtë ka ndikua familjar të tënë, vete në s'kam pas shumë në vazhdu në atë misiona ku ta dijone. Kam pas në kompleks. Po, dhe. Edhe, ose kam pas në problem personale se janë. Po, në kuptoj e pëse e kanone me sërën, se s'kla mujtë dhe bota kemi. Po, dhe se të na në kulturën kosovare, na duhet me na pëlqyrë dikush fort që me mujtë me bo një puthje publike. A i dordi grune vetë, zë kemi puth. Ku është dordi? Dordi zë i ka? Po, dordi? Zë i kemi publik mi puth. Gjithëse se, Bajram, ti kalzam se valinjën e veta, kush pi kandidatve ka me të mungu ma shumë? Kush ka më mungu ma shumë, po në ashtu pishpisë se ku morë kërkan shumë, dhe mo, dhe me thonë me ketë kena posë ato momentet adin, dhe me thonë të unat private, dhe me thonë ke qëlluve që me ta një shishuj nëse ke shkuj ke blit, dhe me thonë të kara me ta, vede. A mo normal që tashtë edhe dardin e një herët, si tip kështu, valenjen mua dhe këta pi emisionit kalzova që ma herët nuk e kum njëftë, Të ishin misteri frizorë, të zishka të ishin. Me një fa frizu e shumë interesant, artes kështë. Amo, normal me valenjen, se kena posë, kena orë bashkë. Edhe me dashnuri, për dashnuri nuk është konkurent. I ka po dhe vjetë i gjurë, mos si shkën. Aja, plak moderne që është një bo. Dhe me dardi, më kalon brejsa, dardi, dyqysh në komunikim kamera. Shumë ka, dyqysh, jo që më ka interesu, najsen që më ka ushu si ide, se s'ka posë pse. Po thjesht ku ne isha me to atë pak më shumë. Kur në fundi kur ishte emisioni shumë më herë, domethënë Dardi. Atë ju më interesoi që hajt edhe pa ta shku bile në emision me këshir me to. Sa ditë thonë domethënë do kondita e Pornic My Love me Lemin, e kam bile një video në kerr. Edhe domethënë Valenjo shok i mirë me to Dardi tjetër kanë se kom një domethënë kërkanë lulzim me më normal. Në një pyetje për të dy vekam. A bëvesh me këto se përgonde nuk është harum që thash i kena posë të emisionet e fundit atë sikrime të vogla, se unë e privacijen, këtë fulli shumë dhe me dikon, atë dhe më përmë parasysh me konë, jash kamerës, kam qef dasen atë dhe milion që të që së fullet. Nashe edhe e ka ka bu pak që ka qitë, një edhe në pak unë ka bu, dhe më thonë këna ka bu dhe, ta më unë kështë të kje që me gonde në s'kam. Po së besoj, asë e me mu, nuk e di. Së besoj. Së zdojnja që ma një natës, besoj. Se edhe jo ka pishë shumë mjekë kërë morë, se arrua me këtë. A ka diçka që këni bëha në emision, edhe gjatë gjirimeve dhe gjatë emisionin studio, që jeni pishmanë pëse e këni bëha, edhe diçka që nuk e këni bëha e që thani pëse se kam bëha qëto? Unë jam pishmanë. Jam pishmanë për puthin që ka ndodhë që... për që të rosin që ka lëzua. Bëha së mundë me kërkuen. Krin? Po. Oke. Që që kam e se në keshë me ta, po qashtë jam i pëndum. Po, ajo të agadhon... Në shë e së këmë dhonë që me thonë shë e më bëllë shumë të mirë për një të rrisë, po di. Oke, ajo ka arë të kapus të ty fajë, nuk mbetë shumë sa asaj. Po, ajo, së mbetë, atë dhe më pas largua, më pas urejës, po di. Dishka tjetër që kështë thonë që se kam bëllë qëto? Dishka tjetër, s'po di, që kështë e ka bimë e kjena keta, për di, nuk mëjna më kom bashkë, kërkosh nuk ashtë një Pa thot një që më përqenjë. A zvalu në nashë jasë në tikun a vetë a zdoshi. A përdin, gjithë gabuim. A të kviz nuk eshtë, nuk kena gabim me caktaj. Kena në zikë, ka një erë, nashë kena thonë. Telefonomikun. I kemi full da fjot që zdojtë. Telefonomikun. A përdin, për televizion. Po, shpresoj që kam në kuptu publiku, se këtu që ka kuptu publiku edhe ju dënë. Që ka rile, për me njëre, ka njërë në zikë, që atë përsh atë, a përdin, shpejt, po. Bajrami? Bajrami... Qa me ka të zu Bajrami, emision në ka një stan shumë i ri për neve, a përdi të shysh, dhe me thonë, kena thuj tabu me një fjallë, dhe me thonë, kena dollë si tri, dhe me thonë, kena bo shuk tri atë, ke që si ke këj maherët Beroti me klikën e vetë, ane, na, dina, sanë, dhe me thonë, kena pos shumë sanë lidhë me njëri tjetëri. A më përrona ketë ju konë gjithë misi, nashënë e emra harunë me përrona. E dhe me thonë, nashëti, ku mujtë me konë, po dhe me thonë, shmi thonë për shumë, si, iniciatori që asoj, që asë ndodhije për shamull, që ku më fullë, di shka hëpë edhe ka eskalu, adin, dhe me thonë është momenti. Jo që dënë me bo për shamull, adin, s'ko pretendim kur gjëhe që asë menem, thjesht është momenti që ashtë të tapë edhe do dhe eskalion, ko gabime shumë. Po dhe me thonë, kjo është pak edhe si shkullë, dhe me thonë se dhe valionit, pi valionit e
pi dritarisht, dhe me thonë, kena mësu pak tash një ofjet, një dishka, dhe me thonë, aji na pak ma t'informun për inkuadrim më të tjeshën, botën e largët. Jemi, ju kam bo hartat natale,